Kryeministri Edi Rama ka vendosur të jetë deputeti I qarkut të Durrësit në 4 vitet e ardhshme në kuvendin e Shqipërisë. Përmes një shkrese që I ka drejtuar Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Rama ka bërë zgjedhjen e tij mes Durrësit dhe Vlorës, duke japur kështu rrugë futjes në kuvend të Teuta Ramajt, e cila renditej në vendin e 9 në listën e Vlorës. Më herët ai kishte deklaruar se do të merrte mandatin e deputetit në qarkun që do të votojë më shumë. Ndërkohë që renditej I teti, si në qarkun e Durrësit ashtu dhe në atë të Vlorës. Pas këtij hapi të erru, kryeministri ka reaguar edhe në rrjetet sociale. Vlora ishte, është dhe do të jetë deri në fund në zemrën time, kështu që me mandat pa mandat, unë nga Vlora nuk ndahem as sot as mot. Shkruhet në postimin e publikuar në Twitter, ndërsa duke I referuar Durrësit kryeministri vijon. Ndërkohë në mendjen time, Durrësi është vendi ku mandati I tretë duhet të sjellë një hap të ri, jo vetëm për atë qytet, po për krejt Shqipërinë 2030.